se laci, i varosën dikum ata në lumi tiber, në një varez të përbashkët, që kur e deri më sot nuk dihet kjo varez. Ta fil murati pe selati, 47-ën kër jë vrak ta shukt, jë vrak me selati, sa të herë kundim një shtirë. U kënë bërë e madhe, jë dhe i këtu, për dhe këtë dini, dhe që du kundim një shtirë, kër 47-ën. Pa, ju kam bërë zëllom atë herë që u? Po zëllom Allah e bërë dërmit, pa kër kujtojnë a vëllohi, pa im luë, pa shë dhe të ligëm bje, kër kujtojnë ata shukt, o për dhe kina Betën e, Ahmetin e, Mehmetin e, o për dhe kina Rëzajnë se Betën, Betën Zotin e ruët i shala e ruët Zotin, o për dhe kina, e kër kujtojnë ata shukt, pa shë Zotin i rium kënë, ku e stane, vesh marisët e, po atëherë hapsim kon, atëherë më ka mirë zhek pasha zotin me dek në ta. E se si këm të të fatë dek sa su hitë. Qfar shërkne më kanë derë, do la mu, më kanë bojt i bare veç, o për gjina, qështu qështu veç, kanë liftua me pushkën të vërë dhe me, o për një kanë liftua kemi vëllohë, e këm liftua me ta pasha zotin. Kemi liftua vëllohë, ka më shë. Në këtë qukë, këtu me kanë zonë një herë, a dyje, dhe unë kësha më rakë me shku të këtë sakt, të Rizahi, të Ahmeti, e kësha më kanë dërë të zatë fërë. Kjo që jo më rërë të thua, po vesh Ahmeti nuk në lënke me vra, se kemi mujtë me vra një 100 vena, edhe ata me në bon gjonë, bje, rëllisat e mëdhej, për se ke më një se, këtë të në zonë e vrasin. Po, i zërin për poplja për një kjene. Epi, zëtë, hajtë, hajtë, 47-ën për zëtë, bashkë sa i dimë. Ah, me selatje, me hmetje, babaj, bete, zahje, veç 8 selatje që atërinë vra, unë e hapsim kënë atërë. Kur i përmendim burrat e selacit, ishin në balë për luftën e shenjtë për t'i mbrojtur trojet sërgjyshore dhe selaci ishte vatër e trimave që luajtën rol të madhë në të gjitha periudat historike ku Atdheu ishte në rrezik. Rizah Recep Selaci u lind në vitin 1915 në shtëpinë e Recep e Hafiz e Islamit. Ishte fëmija i tretë në familje. Kishte dy vlezër më të vjetër, Mehmetin dhe Ajetin, dhe një motër më të re, Halën. Rizahu ishte shtatë lartë dhe fëtyrë vezake, i fort si lisi. U bë i pashëm tamam si reljevi i vendlindjes. Rëfimet e nënës Hafize dhe bisedat në kullën e tyre për padrejtësit e asaj kohe të armikut janë mbushën Rizahut shpirtin me tharëm edhe pse ishte i ri. Rizahu gjdo ditë rritej dhe shihte rrezikun që i kanosej gjithë shalës, selacit dhe tërë rrethinës. Ati ju ngulitu rejtja ndaj farës së keqe. Rizahun e bënin të lumtur gjeneza e familjes, ku në këtë familje shkriheshin virtytet si qishin trimëria, mençuria, drejtësia dhe vetëdia. Rrethanat politike në Kosovë dhe në rajon, aso kohë ishin teje të rënda. Planet për kolonizimin e viseve shqiptare dhe shpërngulja e shqiptarve në Shqipëri ishin në vlugun e realizimit. Vrasjet, djegjet e shtëpive dhe një vargë ngjarjesh tragjike të atyre viteve trazonin shpirtin djaloshar të Rizah Selacit. Andaj, ai filloi të shfaq haptas qëndrimin e tij kundër regjimit të kalbur serb dhe Rizahu shpesh thoshte: "Nuk durohet ky myk i vjetër. Këta janë gjelat të shqiptarëve." Rizahu në vitin 1935 merr thirrjen për të shkuar në shërbim ushtarak. Ndonë se as mendja e as zemra si a thoshte të shërbej në rrethanat e një ushtrie e cila nuk kursente as gjë të keqe ndaj shqiptarve dhe ju desh të nisej në atë rrugë. Ishte caktuar të shërbej në Karlovc të Kroacis në radhët e këmsoris. Që në ditët e para, Rizahu vendosi të mos u bindet urdhrave, andaj pa u bë 2 muaj lirohet nga shërbimi ushtarak dhe sërish u kthehet kullave në vendlindjen e tij. Rizah Selaci, i cili
Sa po ishte këthyër nga shërbimi ushtarak, jam sën minjerës Trepqa, ku me trup muskulori joshi drejtuesit e minjerës që ta pranojnë në pun pa kur farëngurimi dhe rizahu në vitin 1935 filloj punën në Trepq. Fillimisht do të punoj në galerit e kësaj minjere. Gjatë punës në minjer, ai pase si shfrytëzohet djersa e punëtorit ndaj për një kohë të shkurtër mbaroj shkollën serbisht 4 klasëshe të natës. Rizahu, për të qenë i njoftuar burimisht në rjedhat e përgjithshme, filloi ta lexoj shtypin përparimtar të kohës. Ai kishte dëgjuar për Hamid Zasellën, me të cilin të afrohej e të mishrohej që din të mirë shkrim e lexim shqip. Ai kishte mundësuar Rizahut të sillte libra shqip në Mitrovice në shal dhe të sillte abetare. Sepse të mësuarit dhe leximi i librave shqip ishte sfide rrezikshme për regjimin e kohës. Në Trepq, Rizahu u njoh me shumë punëtor të fshatrave dhe viseve të tjera të Kosovës, me të cilët i bisedonte ankthet shqiptare në hijen e çmendurive të mbretërisë serbe. Rizahu mori pjesë edhe në dy grevat e minatorve atë të vitit 1936 dhe atë të vitit 1937, këto greva që të meruan drejtuesit e minjerës. Gjendja politike, ekonomike e shoqërore ishte shumë e rëndë, varfria kishte mbërthyer çdo shtëpi, taksat e shumta, puna e detyrueshme, shfrytëzimi i djersës së minatorve. Ahmet Selaci e soli krahun e tij të djathtë të Rizah Selacin, nga se më nuk do të mund t'ja hidhte askush asnjë ndërskamc, ku Rizahu e kishte këshilluar Ahmetin që djemtë e shalës të mos shkojnë në shërbim ushtarak dhe e porositi që popullata të mos paguaj 10 lloje tatimesh që u ishin vënë në bar. Pas kësaj këshille të Rizahut, në vitin 1939 dhe 1940, thirrjes për në shërbim ushtarak nuk ju përgjigjen më shumë se 100 të rinj të komunës së Shalës dhe shaljanët nuk paguan tatimet as për bakti. Riza Selaci shumë herë thoshte se ky pushtet e ka marrë tat pjetën dhe se shteti nuk mund të qëndroj në këmp për mes dhunës, plaçkitjes, vrasjeve që bënin pushtetarët serb. Më 14 tetor të vitit 1941, forcat vullnetare shqiptare të prira nga Ahmet dhe Rizah Selaci ndërmorën sulm kundër forcave partizano-qetnike në lumin e Cerajës dhe në Bërçan, dhe forcat qetnike, duke mos mundur të bien mball forcave të Ahmetit dhe Rizahut, braktisën pozicionet dhe ikën. Në vitin 1940, Rizahu martohet me vajzën e Haç Begu Kaçanoli, me Fatimen. Nga kjo martese lumtur lindën dy djem, Bejtushi dhe Gjaferi, dhe një vajzë, Nazmia. Pastaj pasuan betejat dhe luftrat për t'i mbrojtur kufijtë e Kosovës. Rizahu në një ani duhej të merrej me administratën e komunës, kurse në anën tjetër merrte pjesë aktive në betejë dhe luftime. Rizahu ishte njëri prej antarëve kryesor në Komitetin e Organizatës Nacional-Demokratike Shqiptare, organizatë që u angazhua për çlirimin e Kosovës. Riza Selaci, në gjysmën e dytë të vitit 1946, mori detyrën që të ndërlidhte qetën me qetat tjera në shalë dhe në rrethin e Mitrovicës të mblidh të informata për rjedhat e përgjithshme në të rajonin dhe më gjerë. Vazhdimisht të informon të Ahmet Selacin për çdo lëvizje. Sa herë që Ahmet Selaci të lëvizte nga vend strehimi, Riza Selaci paraprakisht të përgadiste terenin dhe shoqëronte. Njëkohësisht edhe informon të për situatën në rrethim. Më 11 gusht të vitit 1946, Rizahu merr pjesë në kuvendin e mrizishtes, ku vendimi i këtij kuvendi ishte për formimin e divizionit ibri dhe emërtimi e prorve, regjimenteve dhe bataloneve. Ishte gjysma e shkurtit të vitit 1947,
Ozna kishte marrë aksion për të asgjësuar çdo gjë që kishte para vetës. Filluan dhunimet, ndjekjet, vrasjet, dhe më 21 shkurt të vitit 1947, po agonte mëngjesia cart. Derën e islamve kishte plakosur heshtja. Zymtësia dhe angsti mbretronte. Prej meshkujve kishin mbetur në kull vetëm Ajeti dhe Rizahu me fëmijë e gra. Pjestarët e Oznës bërin edhe tek shtëpite se lacke. Ata e marin Rizahun ku prapa e ndjek nën Hafizja, e cila shkon fyt-fyt me ta. Të madhën nën Hafize e prangosin për një kumbull dhe nisen drejt lagjës së Murselve. Rizahun e nxjerrin te proj Osmanit, tentojnë t'ja mbyllin syt, por Rizahun nuk lejon, i fyen horrat dhe ata ja shkrepin dy plumba në dy syt. Patrulla qetnike kishte urdhëruar të mos e varrosin, dhe aty Rizahu do të mbetet 2 ditë e 2 net në vendin ku është pushkatuar. Burrat e Selacit, mas 48 orve, natën do të varrosin Rizahun mbrapa varrezave. Para se të varrosin, e thirin nënën Hafize që ta shef për herë të fundit Rizahun. Nën Hafizja, në rrugë sipër e fut në gjinë një gur, sepse guri thon ka cilësi shenjtrie dhe ja bën gjirin halal. Dhe ja mbulon fëtyrën me shallin e përgjakur, pa derdhur as një pik loti. Kështu përfundoi jeta e Rizahut, e të imbuqur me përpjekje në udhën e lirisë. Dhe që ka shumë karakteristike, për shembull, Riza Selaci ishte sy e vesh i Ahmetit, sepse ishte ndërlidhësi kryesor i grupeve, qoftë në rajon të Shales së Bajgorës, po edhe ma gjerë në Mitrovicë për kacir deri në malet e Rëzmiqit. Ta përkujtosh 21 shkurt në vitit 1927, kur i biri i Rizavit kishte jo ma shumë se 4 vjetë, dhe ato eksponate ditit i ruaj, kjo është fatlumnia me e madhe për një familje dhe është kapitali me e madhe, jo vetëm për qështjet familjes islami se lasit, po është kapitali edhe për historinë kombëtare. Sot është zbuluar lapidari dëshmori të kombit Riza Selaci, i cili njihet si njëri nga udhëhesit e organizatës Nacional Demokratike Shqiptare. Kjo organizat pas luftës së dytë botërore luftonte për shtirimin e trojeve shqiptare nga okupimi slav. Riza Selaci, vllau i Ahmet Selacit, kishte lidhje të forta me të gjithë patriotët e njohur të kohës, si Sherif dhe Adem Botën, Hakep Kaçanollin, Ukshin Kovacicën dhe shumë patriotë të tjerë, të cilët sipas organizatorëve të këtij tubimi luftuan heroikisht në mbrojtje të kulturës, traditës dhe tokave shqiptare. Riza Selaci është vrarë më 27 shkurt të vitit 1947 dhe kufomi i tij ka qëndruar 2 ditë e pavarosur, derisa një grup fshatarësh marrin guximin që ta varrosin në një vend të fshehtë, po djali i Rizahut Bejtushi. Ai thotë se ka ndjerë obligim që eshtrat e babait të tij t'i rivarrosin në varrezat e fshatit. Riza Selaci kujtohet si një prisë që me këmbgulje kërkonte që ta vinë popullin për t'i arsimuar fëmijët e tyre. Ai ka qenë i vetëdijshëm se do të vritet, por mesazhet e tij për rajonin kanë qenë të fuqishme dhe nuk do të harrohen kurrë, thot njëri nga bashkëluftëtarët e tij. Riza Selaci njihet si ndërlidhës mes të gjitha grupeve ilegale shqiptare në ish Jugosllavi pas luftës së dytë botërore. Ndëruar, ju përshëndes në emër të shtëpisë botërore Fajtorica, e cila pati nderin që ta botoj këtë libër. Lëvizjen e vazhdueshme të Riza Selacit në Mutrull e Rrezan, Selacit e Kaçanëll, Zharzh e Cernush, gjithni deri në 1947, kur Selaci u rrethua nga fortat e milicisë thojza popullore, dhe Rizaj nuk më të qante më nazën ratimit. Fjale e ti e fund ishte po des për Kosovë, po des për Shqipëri. Përshëndetje të gjithëve.
unë krejtë shkurtë, do të them se jemi pionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mik i familjes Selaci, personalisht i Bejtushit, profesor dr. Lula Shpalushi, me shumë dëshirë do të ishte këtu sot në telefonovim të librit, me gjithatë me pamundësi ka dërguar një mail, një përshëndetje me këtë rast. Miqë të ndërruar artist të njërës të letrave, poet, shkrimtar, kritik, letrar dashamirës, pjestar të afërm të familje Selaci që jeni sot të prandishëm në promovimin e librit Jetën Kosovës e Gjakun Shqipëris, kushtuar luftëtarit të natë e lirisë të Kosovës e qeshkjes komptare, Rizare Gjep Selaci. Të ndërruar pjesëmarrës, është knasi e veçantë për mua që sot vi nga Marsia Gjakovës, 4 ditë pas shpalljes pavarësisë së Kosovës. Marë pjesë në këtë promovim të libër për dëshmorin e dhëut Rizare Gjep Selaci. Këto ngjarje dhe luftra nuk do të thotë se e shkruajnë historinë e kësaj kohe, por asaj i japin dimensione më të gjera dhe më të thella të realizuara përmes jetës dhe shpirtit luftarak të trimave dhe heronëve të saj, siç ishte ndër të tjerët edhe ylli i pavdekshëm i Zhalës së Bajgorës Rizare Gjep Selaci. Duke lexuar librin biografik Rizare Gjep Selaci, të autorit kosovar Astan Istrefit, kushtuar familjes së shqiptare të lirisë të Zhalës së Bajgorës Mitrovicë, fisit nërme brillantit nga shpirti vridashës, sakrificat e jashtëzakonshme dhe rezistenca sistematike e një vlezi kushtimtar shpilin të ndohritën për mëzdetjes në emër të rrisë të trojve vetën nga horodhit se postave gjatë kësë më spa sheku që lamë pas me i padreti, me tragiku, me i përgjakshmi për komin shqiptar. Ju përshëndes gjithve, posa që është familje në Rizase Lacit, e cila ka nëmë të shqimtar të shenjë, të cilët sot bashkë me pavarësinë në gjallën edhe babën e të verizajnë. Prej sotit ajo është i gjallë edhe jeton mes nesh bashkë me vivin edhe me vekat e vekat. Të ndërruar pjesëmarës e këti tumbimi të rastit të bim të cilin unë nuk e kom pritur që të ta përjetoj. Kur të them që këtë libër për mu ishte jo monografi për Rizare Selacit, për matje për një përmblemje monografie për gjithshme për luftën e Zhalës Bajkorës. Këto për thëmë së përcu si vjeshtë. Dukjetore me hmetrimit 4 vjetë roje kufinit, prej ceraje në mërtarë, tu e mbrojt mërin komtar, me bajetin rizdohun, me i mërin luftën stenarin, kra për kra Ahmet Selacit, me përvoje shpirt luftarit. Nga një qiro kastra, e gjërë në pjesën më verjorët Kosovës, në Marincë dhe në Borçan, pe e kaluar kufinir e Kosovës, ndohet të falenderoj Bejt Selacin, djalin e madhë të Rizare Selacit dhe Gjafer Selacit, zingjiri i familje Selacit nisë para mëse dy shekush dhe vazhdojnë në rjedhat e kohës deri në ditë të sotme. Sprove e pare Selacve ishin tragedit që u shkaktuan armisht të kohëve për gjakja deri në flime 4 brezave të burëve të kësaj derat dhe tare për Kosovën, për Shqipërinë. Sprove e dytë e Selacëve u desh të përballoj heshtjen që mbuloi atë pas luftës dytë botërore, heshtje kjo që zgjati pothuaj më se gjysmë shekulli. Ishte ky në thojza një dënim i madh, mbyllet thojza ndaj tyre. Nuk mjaftoj as fakti që ishin pinjoj të një dere të madhe të hyrë në histori si ajo e bolotinve. Miq të librit dhe të familjes Selaci, sikur që dim këndonë që u rritme një familje adhëtare e cilja u flijue, për qështet adhëdhev një ashtë të dim të ndërur që promovimi këti libri u bënë e ditët e para të shtetit të pavarur të Kosovës.
pelerin dhe pavarësin e të cilit shtet kontribut të desoj edhe dhe familia ju në këtu një gjyrë shekulloj ma parë.